Në një vizit historike, sekretari amerikane e shtetit Hillary Clinton ka zbritur në tokën shqiptare rreth orës 10:45 minuta. Zonja Clinton u prit në aeroportin e Rinasit nga ministri punëve të jashtme zoti Edmond Panariti, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës zoti Alexander Arvizu, si dhe ambasadori shqiptar në Shtetet e Bashkuara zoti Gilbert Galanxhi. Zyrtarja e lartë amerikane, me të zbritur nga avioni i famshëm presidencial Air Force One, është nisur drejt Tiranës me destinacion Pallatin e Brigadave, ku do të pritej në një takim nga presidenti i Republikës zoti Bujar Nishani. Në orën 11:10, zonja Clinton ka mbërritur në Pallatin e Brigadave, ku për 35 minuta ka biseduar me kreun e shtetit zotin Bujar Nishani. Presidenti ka nderuar me titullin Motelar të Shtetit me urdhrin e flamurit kombëtar, sekretaren amerikane të shtetit. Sipas njoftimit të shpërndarë për mediat nga zyra e shtypit e presidencës, thuhet se ky titull i është dhënë sekretares Clinton me motivacionin për kontribut e merita të shquara në mbështetjet e Republikës së Shqipërisë, si dhe kombit shqiptar në të gjitha përpjekjet për përparim dhe mirëqenie, për konsolidimin e shtetit të së drejtës dhe të një shoqërie të lirë e të hapur, për ndihmën e jashtëzakonshme në antarësimin e Shqipërisë në NATO, si edhe për mbështetjen e çmuar për shpalljen e pavarësisë së Republikës së Kosovës. Në fjalën e saj gjatë ceremonisë solemne, sekretari amerikan e shtetit Hillary Clinton u shpreh: Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë, janë dhe do të mbeten një partner i fuqishëm dhe një mik i Shqipërisë dhe për popullin e saj, teksa vijoni në të ardhmen të pavarur, të lirë, demokratik dhe me besim duke ndërtuar Shqipërinë që do të jetë një model i mirë dhe shembull për brezat që do të vinë. Jam krenare që ju kam mike dhe do të mbetem e tillë. Ju falenderoj për dhënien e këtij nderi të jashtëzakonshëm dhe do të vijoj të bëj më të mirën time për ta merituar plotësisht. Ju e meritoni këtë plotësisht tani dhe në të ardhmen. Ndërsa kreu i shtetit shqiptar shprehu mirënjohje ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës për mbështetjen që kanë dhënë vendit tonë në procesin e integrimit. Për ne është kënaqësi dhe nder që sekretari amerikan i shtetit pranoi këtë dekoratë të lartë të shtetit shqiptar. Përmes kësaj dekorate, ne shprehim mirënjohjen për sekretarin Clinton, qeverinë amerikane dhe për popullin amerikan, të cilët jo vetëm në sfidat më të vështira të Shqipërisë kanë qenë pranësh, por edhe në çdo hap për të ecur përpara. Menjëherë pas kësaj, sekretari amerikan i shtetit i është drejtuar kryeministrisë, ku për 40 minuta ka biseduar me kryeministrin Sali Berisha. Gjatë takimit me kryeministrin Berisha nuk është mbajtur asnjë deklaratë për mediat, ndërsa zyra e shtypit e kryeministrisë ka zbardhur një bisedë të shkurtër të zhvilluar në fillim të takimit mes tyre. Është një nder i madh të jem këtu sot në ditën e parë të muajit që shënon për vjetorin e 100 të pavarësisë suaj. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë krenar të jenë partner dhe miku juaj, ndërsa ju keni vazhduar të bëni progres, të konsolidoni demokracinë, të hapni ekonominë, të krijoni mundësi për të gjithë popullin tuaj. Ne ju urojmë përzemërsisht për 100 vitet e para dhe presim të çojmë përpara bashkëpunimin e ngushtë për 100 vitet e ardhshme. Çdo vizitë e një sekretari të shtetit në Shqipëri është një vizitë historike, por vizita juaj është më historike sepse përkon me një përvjetor të madh të vendit dhe kombitim, 100 vjetorin e pavarësisë. Në këtë kontekst ju siguroj se për çdo shqiptar prezenca juaj është një margaritar në kurorën e këtij përvjetori të madh. Shqiptarët janë shumë mirënjohës vendit tuaj, juve, qeverisë suaj, sepse gjatë 100 viteve ja dolëm të triumfojmë në situatat më të vështira dhe ne jemi sot një kombi lirë. Takimet e zonjës Clinton kanë vijuar më pas me kreun e Partisë Socialiste Edi Rama, ku për 30 minuta kanë biseduar në një nga hotelet e kryeqytetit. Në shenjë nderimi, krye socialisti Rama i ka dhuruar sekretarës amerikane të shtetit simbolin e kombit shqiptar, Shqiponjën. Ndërsa takimit përmbyllës përpara largimit të saj nga Shqipëria, sekretari amerikan e shtetit e ka realizuar me përfaqësinë e ambasadës amerikane në vendin tonë. Menjëherë pas këtij takimi, rreth orës 14:20 minuta, zonja Clinton është nisur drejt aeroportit të Rinasit.